U skualifikua u izolua dhe më pas u rikthye në Big Brother VIP, Arban Osman ironizon produksionin e Big Brother për kthimin e Eglës, zbulohen edhe pozicionet me Luizin në Big Brother VIP Kosova. Egla Cenu u rikthye së fundmi në shtëpinë e Big Brother pas një izolim në shtëpinë e bardhë, si dhe gjitha ndodhi kur produksioni justifikoi rifutjen e saj pas një zarfi të zi me fjalën skualifikim në vend të përjashtim, edhe pse u skualifikua nga gara për bullizëm të vazhdueshëm, si dhe ju toleruan njësër rregullash të thyra, duket se kjo gjë përveç publikut nuk i ka pëlqyer as moderatorës Arban Osmani. Në emër të saj, pas situatës që u përfol kudo për të, edhe në llogarinë e Arbanës kanë shkuar mirë atagje për të dhënë një mendim për situatën. Ajo ka bërë një postim së fundmi në Insta Story ku shkruan pas prajmit televizionit cilësor po vdes, edhe pse nuk ka përmendur emra, të gjithë ju shkon mendja të situata e Eglës dhe Top Channel-i me Big Brotherin, duke bërë ironi. E si shpëtimtarët e televizionit të keq, duket se prej disa kohësh po përflitet se Arban Osmani dhe Luiz Eli do të rikthehen në Big Brother VIP Kosova dhe dyshja po punon për këtë gjë. Këto aludime se Arbana do të rikthehet si prezantuese i përforcoi edhe moderatori Robert Berisha, ku tha se është pothuajse e sigurt që sezonin e ardhshëm në Big Brother VIP Kosova do e shohim Arbanën moderatore. E në fakt, kjo nuk lidhet vetëm atë, pasi Arbana ka hapur edhe pikën e re të restorantit Banas në Prishtinë. Mirë po ajo që vjen në risi është edhe Luiz Eli, cili thuhet se gjithashtu do jetë pjesë e formatit, por jo opinionist ose moderator, por me rolin e rëndësishëm atë të organizatorit, teksa gazetarët në Kosovë u shprehen, Luiz Eli do të jetë Big Brotheri, kasti do jetë 50-50, pra gjysma kosovar dhe gjysma shqiptar, dhe Luizi do jetë ai që do merret me kastin e banorve dhe gjithçka që do ndodhet brenda shtëpisë, gjithçka do jetë re. Këto janë informacionet e fundit ekskluzive, janë shprehur burime të brendshme.